Në datë 13 shtator ora 18 do të mbahet protesta e parë e Partisë së Liris para incineratorit të Tiranës. Në konferencën me gazetarët kreu i Partisë së Liris, Ilir Meta deklaroi se kjo protestë do të jetë kundër mega aferës së korrupsionit me dieksat, ndërsa ftoi qytetarët dhe ekspertët të marrin pjesë. Protestën e parë Partia e Liris, duke ftuar të gjithë ata që kanë dëshirë të protestojnë dhe duke ftuar dhe ekspertët të më të mirë të angazhuar dhe tani në fushën e dëritsis, në fushën e mjedisit, në fushën e menagjimit të këtyre qështive ka që të rëndësishme, do të organizoj prapikrisht pas një jave në orën me tek i generatori i tiranës. Për gjithë janë të mirëpritur por në ratë parë janë të mirëpitur të gjithë si qytetarë, së është një qështje e qytetarëve. Njoftimi për protestën antikorupcion e pas katastrofës mjedisore në Shjak, ku u dojën tonelata me mbetje. Gjatë konferences, deputeti i partisë e liris Petrit Vasili publikoj kontratën e bashkis Shjak me incineratorin e tiranës, e cila hethë push deklaratat e kry bashkjaku të lëtonë Erbana, se depozitimi i mbetje vështë bërfalës. Êshtë kontrata e lidur në 23 gusht të vitit 2021, pra një vit më parë, me integrated energy kompanin e famshme të inceneratorve që ju tani e njëni. Po vetëm për periudën shtator e or të orë mrapa të 2021-shit, si pas deklarimeve të vetë kompanis inceneratorve për parat mara, ka marë mbi 20 milion lek nga bashkia Shiakut për këtë qështje. Shefi partisë të liris, Ilir Meta, than se kjo skem do dhe dhe në qytetet të tjera dhe i qytetarve u bët presion të mos flansin, dërsa paralemroj se partia i liris do të organizoj të tjera të bime në vendin kund do krimi.